pyet kjo motër se duket se është e stresuar edhe e mërzitur me burrin e vet. Thotë është burr ai i cili punte vet allungi ka në shtëpi, edhe qoftë kinse po ju ndihmoj vllaznive. Në Islam Allahu xhaleshanu ka vendosur rregullin e prioriteteve. Pra në ibadete prioritet janë farzet, pastaj vjen sunetet. Në largimin e disa gjërave prioritet është largimin nga shirku dhe shëtrusit e tjerë, pra kufri e tjerë e tjerë, pastaj largimin nga haramat, pastaj nga bidatet, nga mekruhet, gjërat e urejtura, e kështu më radhë. Prioritet të kë familia janë njerëzit e afërt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka tregu për dhënien e sadakës, ka thonë fillon me ata që janë më të afër, me duke shku pasaj ata më të largët. Edhe ndihmesa, mas pari është për familjen, pastaj për ata më largë. Prandaj sadakaja më e mirë është njeriu që e për gruën e vet, për djalin e vet, për çikën e vet, për babë, për nën, për familje. Domethënë, jo më dhon kështu sadak, po nëse ti ushqen familjen tënde, ajo konsiderohet sadak. Shpërblehesh ti për ata që e jep për familje. Jo mi lon fëmijët e tu keq e me dal më larg. Po ashtu edhe ndihma. Nëse punët e tua për me i ke llug, domethënë ku e din çfarë aspekte, çfarë natyre llug. Me shku me mundu kinse me rregullu punët e huaja, tu pas mundsi më marr edhe tu pas nevojë familja jote, nuk duhet mi dhon përparësi kësaj gjëje, nuk jepet përparësi sunetit ndaj farë.